Kushtet e rënda po a bëjnë të vështirë jetesën. Pa ushqimeve shmbathje, ata kanë brengen edhe të banimit. Familia Aliu në Hajvali të Prishtinës po jeton në një shtëpi që nuk është e tyre, ndërsa prindrit po kërkojnë vetëm kulm mbi kokë për fëmijët e tyre. Ne jetojnë në katërantor, shtëpinë nuk e ka bo burri, pa e ka bo virri, po është me kunat, kështu që burri punon. Kushta thirë ka pak që shtu, me socialitojna, për shefa dhe vetë, kushta që shë janë, jam në ndimu, kërko shë dhe, përveç socialin që e marë minë atë njerë, edhe burin që pëthirë në ka njerë që shtu me punu, po mund, pa i bimi disi di qka nuk është të mujten, për dhe mi disi së mund më kërbovën. Ajo tregon se mendimin sociale që e marrin çdo muaj nuk mund t'ja dalin që të blejnë gjërat elementare. Ajo thot se nga njëherë ndihmohet edhe nga familja e saj, por që edhe ata sipas saj nuk kanë mundësi që të ndihmojnë. Po ty be, ty e kërsy që ashtu, po na del të qysh, në i tolë kërë përshkajtë e familja e më për marrë 10-15 vartë, ashtë se dhe ata ti kanë problemet e vita, gollet e vita. Dë fëmijët e kësaj familje, vajza 8 vjeqare dhe djali 6 vjeq, të hënën pritë të fillojnë vitin e ri shkollor, por që nëna e tyre thot të mos kenë pasur mundësi të ablejnë as fletore dhe gjërat të tjera të nevojshme për shkoll. Qika i ka të djetë, djali 6. A shkojnë ata në shkolla parë? Po, si vjetë po. Qika në klas 3, djali në klas 4. Jo, halos këna vlesen. Jo, s'këna morë të senë, halo për shkoll. Familja Aliu të vetë në shpresë të taket që të delë dikush që t'ju ndihmojnë në ndërtimin e shtëpisë.